Vazhdoj me ushtrimin 4 që thot, gjeni numrin që në bosht numerik gjeni njësoj larg si nga numri 12 presje 7 ashtu edhe nga numri 14 presje 3. Të njëjtën gjë do bëjmë, bëjmë diferencën 14 presje 3 minus 12 presje 7 bëjmë 1 presje 6, pestim për 0 presje 8 e ashtojmë 12 presje 7 plus 0 presje 8, 13 presje 5. Dhe vërtet 13 presje 5 plus 0 presje 8 jep përsëri 14 presje 3. Ushtrimi 5 thot, nëse cilën nga bashkësitë e numrave ja vendosur sipas një rregulli, gjeni numrat që mungojnë. Atëherë, pika A është 20 presje 5. Pastaj vlerën do ta gjim, tu thot 22, 23 presje 5 dhe 25, vlerën që kemi gjetur. Kujdes, këtu 22-shin e ka vendosur gabim teksti, sepse 22-shi është vlera që do të gjejmë ne. Sepse 20 presje 5 plus 1 presje 5 bën 22 dhe 22 plus 1 presje 5 bën 23 presje 5 dhe 23 presje 5 plus 1 presje 5 bën 25. Kalojmë tek pika B. Kemi 80 presje 4, 40 presje 4, kemi gjetur 20 presje 2 dhe 10 presje 1 sepse kemi bërë rregullin e pjestimit me 2. 80 presje 4 pjestim për 2, 40 presje 4, 40 presje 4 pjestim për 2, 20 presje 2, 20 presje 2 pjestim për 2, 10 presje 1. Siç e shikoni këtu, në këtë rast është përcaktuar shumë qartë rregulla që është pjestim për 2, sepse kemi më shumë se 2 kufiza. Kur kemi vetëm 2 kufiza, rregulla mbetet e paqartë për juve, pra mund të zbatoni siç thamë tek ushtrimi më lart. Ose rregullën me mbledhje ose me shumëzim ose pjestim edhe me zbritje. Atëherë, vazhdojmë me ushtrimin 6 që thotë: gjeni rregullën sipas së cilës janë formuar vargjet e mposhtme dhe plotësoni kufizat që mungojnë. Atëherë, 12 presje 4, thamë që këtu nëse kemi të bëjmë me 3 ose 4 kufiza është shumë e kuptueshme. Rregulla është plotësisht e përcaktuar, qartë. 12 presje 4, 24 presje 8, 49 presje 6. Kufiza e fundit do të jetë 99 presje 2 sepse rregulla është shumëzim për 2. Kalojmë. 14 presje 5, 16 presje 7, 18 presje 9. Kufiza tjetër do të jetë 21 presje 1 sepse rregulla është plus 2 presje 2. Pika C, 80 presje 25, 70 presje 15, 60 presje 25. 49 presje 95 duke kufizat e fundit, sepse rregulla është minus 10 presje 1. Vazhdojmë me ushtrimin në faqen 121. Thotë gjeni tre numrat e tjerë në secilin nga vargjet. Atëherë, ja. Numrat me cilët vazhdojmë 35, 37, 39, të kemi plus 2, 21, 23, 25. 18, 6, 4, 2, 0, minus 2, e kemi minus 2. 1 teta, 3 teta, 5 teta. Shikojmë që emëruesi nuk ndryshon, ndërsa numëruesit i shtohet 2. Atë 7 teta, 9 teta, 11 teta. Vazhdojmë, 12, 25, më falni, 12 presje 25, 12, 11 presje 75, 11 presje 5, 11 presje 25, 11. Po të shikoni, i kemi me minus 0 presje 25. Vazhdojmë, 2 presje 5, 3 presje 5, 4 presje 5, e kemi me plus 1. 5 presje 5, 6 presje 5, 7 presje 5. Vazhdojmë 3, 3 presje 3, 3 presje 6, po të shkoni kemi plus 0 presje 3. Që të thotë 3 presje 9, 4 presje 2, 4 presje 5. Vazhdojmë 2, 4, 8, 16, e kemi shumëzim për 2, 32, 64, 128. Vazhdojmë 100, 50, 25, e kemi pjestim për 2, 12 presje 5, pjestim për 2, 6 presje 25, pjestim për 2, baras me 3 presje 125. Kalojmë në ushtrimin 2, që thotë, vazhdojmë regula e përfitimit të çdo vargu, edhe do fillojmë për gjysmon shumëzo me 10 e më radhë. Atëherë, fillojmë me pikën A. Për gjysmon, atëherë, 28, 5 për 2, 24, 5 për 2, 12, 5 për 2, 6, 5 për 2, 3, 5 për 2, 1 presje 5. Do thoni, po mirë, patje ku nuk i kemi, për shumë 12, 5 për 6, ne edhim që është 2, por në veprimin e kundër, në radhën e kundër, si ta gjejmë kufizën para ardhse me veprimin e kundër të pjesëtimit që shumëzimi, 12, shumëzim për 2, 24, 24, shumëzim për 2, 28. Vazhdojmë, shumëzo me 10. 0 presje 25, shumëzim për 10, 4 presje 5, shumëzim për 10, 25, shumëzim për 10, 450. Vazhdojmë, shto 1 presje 2, 1 presje 2, plus 1 presje 2, 2 presje 4, plus 1 presje 2, 3 presje 6, plus 1 presje 2, 4 presje 8, plus 1 presje 2, 6. Atër, 2 fisho numërin dhe zbriti 1. Kujdes, sepse na fillon me 1 e 1 e 2-ta. Atër, 1 e 1 e 2-ta shumëzim për 2, dhe më thanë, bje 3 presje 5, më thanë, 1 presje 5, 1 presje 5 shumëzim për 2, bëjnë 3. Minus 1, 2, 2 shumëzim për 2, 4, minus 1, 3, 3 shumëzim për 2, 6, minus 1, 5 shumëzim për 2, 10, minus 1, 9, 9 shumëzim për 2, 18, minus 1, 17. Vazhdojmë, pjesëto për 5. Atëherë, kemi 250, pjesëtim për 5, 50, pjesëtim për 5, 10, pjesëtim për 5, 2, kjo është shumë e thjeshtë, ndërsa kufiza e parë fare me veprimin e kundër të pjesëtimit që shumëzimi,
250, shumëzim për 5, 1250. Dhe ushtrimi 3 që thot, diskutoni si janë formuar këto vargje, 1, 4, 9, 16. I keni marë këto vargje, këto numra, falni edhe në klasën e 5, por edhe në fillim të klasës e 6, që uajnë numra 4-or, numri që shumëzohet me vetën e vetë, 2 herë me vetën e vetë. 1-shin në 4-or, 1, sepse është 1 shumëzim për 1. 2-shin në 4-or, 2 shumëzim për 2, 4, ja 4. 3-shin në 4-or, 3 shumëzim për 3, 9, ja 9-ta. 4 në 4-or, 4 shumëzim për 4, 16, ja 16-ta. Dërsa, vargu i dytë është 100, 400, 900, 1600, e tjerë. Atër këta e numrat 4-or, por të shumëzuar me 100, ja numri 4-or i parë. 1-shin në 4-or e 100, 100, 2-shin në 4-or e 100, 2-shin në 4-or, 4 e 100, 400, dhe 3-shin në 4-or e 100, 3-shin në 4-or, 900, 9, më falni, e 100, 900, 4 në 4-or, 16, e 100, 1600. Pra, kjo është edhe regulli formimit të këti vargu. Atër edhe një, pasimin e keni në faqet 139, 120 dhe 121, dhe për detyr shtëpie keni faqen 75 në fletoren e punës për ta plotësuar.